klubi Metkaj tregon si e ka pritur Egla imitimin që i është bërë. Një nga imitimet më të arrira dhe më të pëlqyera në publik në Big Brother VIP Albania 3 dhe Portokalli ka qenë pa diskutim ai Egla Cenos nga Cubi Metkaj. Ndërsa kemi parë se Egla ka qeshur shumë kur ka parë veten të interpretuar nga Cubi, si e ka pritur ajo realisht pasi ka dalë nga shtëpia. Aktoria humorit Cubi e ftuar në Top Arena është pyetur nga Eriola nëse e ka përgëzuar Egla apo jo për rolin. Nuk e kam takuar, por më thanë që e kish pëlqyer, e kish mirë kuptuar, edhe grisjen e fotografisë është përgjigjur Cubi ndër të tjera.